Kur dikur një faraon e pyetën si arrite të bëheshe kaq mizor, ai u përgjigj, sepse nuk më doli njeri përpara. Por faraonët tanë, edhe pse prej 12 ditësh i kanë në shesh studentët, sërish janë po aq mizor, sepse janë si kuçedrat që nxjerrin shumë koka. Monika Kryemadhi është e zonja e një nga familjeve më të ndyra postkomuniste, e cila është direkt përgjegjëse për gjendjen e mjeruar të vendit tonë. Me para në banka që vetëm me listë mund të mbahen mend, me pallate, vila, apartamente, gjithçka e vjedhur në këtë vend. Por sërish nuk bëjnë brapsht. Pasanike që shkollon fëmijët me 160,000 pound, as nuk kanë ndërmend të tërhiqet, por i lutet Zotit t'i shtojë fuqinë që të shterojë jo deri në palc, por deri në vdekje këtë vend. Duke qenë se vetmja gjë që mund t'ja kthejmë brapsht është që të mos ndalem në asnjë minutë dhe në asnjë sekondë për të sensibilizuar çdo qytetar, çdo grua, çdo nën dhe vajzë për të qenë në krah të atyre studentëve, të atyre djemve dhe vajzave, të cilët kërkojnë kushtet më minimale për të pasur një arsim normal evropian dhe të detyrueshëm, sepse e ka për detyrë qeveria shqiptare që të dali për Zot. Prandaj i lutem Zotit që të më japi fuqi mua dhe ju që të mos ndalemi në asnjë sekondë dhe moment për t'i përkrahur ata. Zoti ju ruajt ju dhe familjet tuaja. Zoti ju dhënë forcë sepse vetëm besimi në Zot mund të na drejtojë në rrugën e duhur, në rrugën për ta shpëtuar një herë përgjithmonë vendin ton për fëmijët e shqiptarëve, ka thënë Monika dje. Ndaj Zot të lutem, shteroja fuqit Monika Kryemadhit dhe këtyre përbindshave të politikës shqiptare që nuk po kanë dëmshuri derisa të na shohin të shqyer komplet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.